Këto ishin protestat kur punonjësit e transportit publik kërkuan të marrin një pagë të dytë prej 40.000 lekësh, teksa ishin pa punë prej 4 muajsh. Është e pamundur që një person të jetojë me 400 lekë për 3 muaj. Ndërkohë, qeveria ka vendosur t'u jap 26.000 lekë si pagë të dytë. Në vendimin e qeverisë të publikuar në Fletoren Zyrtare, thuhet se të gjithë të punësuarit dhe ishte punësuarit të transportit publik do të marrin pagën prej 26.000 lekësh. Pagën e dytë është parashikuar ta marrin 5.191 punonjës të transportit të udhëtarve dhe efekti financiar në buxhet është parashikuar të arrijë në 134.9 milion lekë. Por si do të bëhet aplikimi për të përfituar pagën e dytë, që do të jepet vetëm një herë? Në vendim sqarohet se të gjithë ata punonjës të transportit që e kanë përfituar bonusin prej 40.000 lekësh, paga e dytë do t'u kaloj automatikisht në llogarinë e tyre. Ndërsa ata që nuk e kanë përfituar pagën e parë, aplikimin duhet ta bëjë pronari. Dhe në rast mos aplikimi nga ana e tij, punonjësi ose ish-punonjësi do të aplikoj personalisht dhe më pas do t'i kaloj pagën në llogari. Ata që do të aplikojnë citatin pagues, ashtu edhe punonjës, duhet të dorëzojnë pranë tatimeve nëpërmjet portalit e-filing, kërkesën me të dhënat e përfituesve, ku përfshihen të dhëna identifikuese të biznesit, të dhëna identifikuese të përfituesve, përfshirë emër, mbiemër, numër telefoni, adresë e-maili, numrin personal të identifikimit, bankën ku personi ka llogarinë, si dhe IBAN-in e llogarisë bankare.